Asambleja Parlamentare e NATO-s miratoi të hënën rekomandimin për avancim të statusit të Kosovës nga antare vëzhguese në antare të asociuar. Shumica vendeve votuan pro. Një vot, ajo e Hungarisë ishte kundër, ndërsa 14 vende të tjera, me së cilave Spanja, Rumania, Franca dhe Greqia abstenuan në takimin e asamblejës që po mbahet në Sofje të Bullgarisë. Një ditë më parë, delegacioni i Parlamentit të Serbisë kërkoi përmes një letre që Kosovës të mos i avancohet statusi. Në njoftimin e Parlamentit Serb u tha se dhënia një statusi të tillë do të jetë një shpërblim për Prishtinën, e cila sipas Beogradit po bën gjithçka për të penguar dialogun mes dy vendeve që ndërmjetësohet nga Bashkimi Evropian dhe për të shmangur obligimet nga marrëveshjet e arritura në Bruxelles. Asambleja Parlamentare e NATO-s është institucionalisht e ndarë nga NATO-ja, por shërben si një lidhje e rëndësishme mes aleancës dhe parlamenteve të vendeve antare. Ajo përbëhet nga 281 delegat nga të 32 vendet antare të NATO-s. Përveç tyre, në aktivitetet e saj, marrin pjesë edhe delegat nga 9 vendet asociuara, 4 vendet asociuara mesjetare, si dhe 8 delegacione vëzhguese parlamentare. Antarët e asociuar mund të paraqesin rezoluta dhe ndryshime në rezoluta. Gjithashtu, mund të shërbejnë si raportues special të asociuar në komitete për të paraqitur perspektivat e tyre. Megjithatë, ata nuk kanë të drejtë të votojnë për raportet e rezolutat apo udhëheqjen e asamblesë dhe as nuk kontribuojnë në buxhetin e saj. Aktualisht, antarët e asociuara janë 9 në mesin e tyre, edhe Serbia dhe Bosnia-Hercegovina.